Që ka ftohtë ti? Edhe sa pjata duhen? Sa më hangë edhe vonë. E kush i pas ka bo shtëpin që duhet? Lëndrini. Lëndrini. Jo, Allah di gosh, Lëndrini. Muza, era e mirë po i vjen tepër. Kallamoqi. Of course, Lëndrim. Do më gjënduar. Kur vi tjetër në Tiranë, She said she leave for me, bro. It's not funny. I'm not eating. I'm not never eating pasta. You know what I mean? I'm hungry, bro. I want. I think you are not okay. I think ti e keq. Do the food today. Ti me Just tha, listen. me thuaj, Spinach tomorrow. I don't know, bro, but everyone knows. I will do. Hey, come, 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 come. Don't do. Hey, we have something. Come, we have Okay, something. bro, I don't want this. Zonja, a i kërkove? Jo, ka diçka që ajo s'guxon me hëngër. Me Ju bëtë mirë gjithëve. Faleminderit. Lëna më me këto. Si keni thënë si në dasëm. Ne? A, që ky sen më pëlqen që ojna bukë këtë bashkë. Bravo. Çfarë është kjo? Për momentin. A është pikante? Ne është dhe? Çfarë është ajo? S'ka pse të prish. Arom, për mish pulës, e jep një shije shumë të mirë. Po jep një shije shumë të mirë te pasta. Është kerri, nuk e kam qenë. E. E pas qirojna një farë tradite. Biondo. Hongër dikur ushtar, kundërshtar bashkë. Ndërvete. Edhe në luftë ka pushim. Edhe ne pak për të Ka, bërë se bukë hajnë- bëjmë marrë pushim. Kundërshtar luftë bashkë. Ka ndodhë. E kanë bërë lojë futbollit? Po mjaf me të kuqe. Bashkë? Ruje si sytë e ballit. Po pra në Francë. A i në Francë kanë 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 palu. një herë, një këshninjë kanë se kanë festu bashkë. Lundër. Në ndrim të lumshin dur. Është një Nga më, a dhe të se në kohën e luftës Kosovë-Serbi, kur jënë konë disa vende që Kosovarët jënë shku mu falë në për xhamia, në për kisha, e shkjet i kanë prit jashtë derisa të falen. E kanë respektu. E kanë- Jo, po, aja që po thët, Kujdes mikrofonin. aja që po thët kush është e vërtet, në Francë, kanë festu këshninjën bashkë. Ha. Dia. Bruda ka mu. Ta dush me. A i ki bo ti? Po. Ti më shindur. Ju dua. Ju dua si njerëz, po se ljeton nuk ju dua. Ajo vlen gjithë. A mu film i pas ke bo. Ej, hyge. Janë me glutin ato. Të ko mungu, Hyg, prano. Nuk ha dot glutin e. Hiq fare. Hec më i. Po fare. A, Hiq. Është apo sa fat makarona pa glutin, po s'ka. Alergjia. Nëse më të rrasë për mua. E Alba. Nuk ha dot makarona. Nas. laktozën. U mendova se ne gjithë e dim, e din? Sa, më jep që të 2001, që di. Hej, ka prap. Po më do këto që të dyja sigurt janë ekstra. Ta unë një të ha unë. Finalmente qualcosa buono. Oh, sa si të? Sa? Të pra me komplimente. Ha? Këshia? Sa po të ti? Kesh pra. Po, të Jam dakord me ty. Po unë e thash shët, pa me në. E kuptoj. Nga që po shijoj, a? Ne për të pa. Ndryshoj që me zë të lartë. Kisha shfrytëzuar momentin për vëmendje. Më rape. Linda. Dove sei? E, Linda, Linda. Nuk që dhe me bo, kur du një me unë me bo që atë në festën e tyre, që me dorën, Ah, po, mu lut. mu lut. Për këtë do lutemi. Këtë nominim? Tamam. Për Albert. Qysh e prita që të cena? Lundër bëre që atë zotit dashtë. E që boft mirë. Është tepër, a? Dy janë tepër. Ka atje. Hajli. Pasha zuta. Sa që ka shumë. Ben. Beni. A ngive? Vjen mirë. Unë e kam. Ti do hash të po. Jo, zemër. Edhe unë dua. Nuk do ti fare? No, no, Jo, I'm good. no, eccolo. Jo, më zojnë shpejt. Dhe më thonë të dua. Ah. Qa që ku shiu. Kur do njeriu të hajë nga dy pjata, do thotë që Wow. kuzhinieri ja ka dalë. Është interesant që kja, kujdo që ja kum përgatitur kon, ama nuk kem del gjithë njëjtë, edhe nëse e bëj me sene të njëjta, është shumë interesant, se di pse. Po problemi ke që Është pesë për dy vet, për dy vet, Është më ndryshme. o Disa prej lehtë, 20. ama për 20, thësha, Nuk është lehtë, ose është kripa, del më ose e naj mirë. sen, kum ja huqa naj kom, po jo. Mjaftueshëm. Matematika, po. Unë s'punoj në kuzhinë matematikë, s'di qysh me... S'punoj atë kështu. E dua. Se kam Hajde zemër. Shumë tavolinën. Jo, mërsi, jo. Salut. Këtë të bos pak. Alla nostra. Liresh. Pas dëshira ata që s'kan përjetu luftën, mos me fol për luftën. Edhe se Edi më fal, nëse ka me lejen tonë, nëse ka mundësi me ndërhy një ndërhyrje. Kur serbët neve s'na kanë prit, do më thënë, kur kena fal xhamio po kishe, po na kanë prej mbrenda. Kush? Ti e thonë ka po parë, na kanë prit jashtë derisa jemi fal, e tani Doj. Okej, e para jena të hongër Nga ushqim. veç pak. Ndoshta Nga, nga, ka nga veç mundësi, pak, nga veç pak. ndoshta kam keq kuptu. Jemi të hongër. Nga, e ki mirë kuptu shumë mirë sa kom thonë, nga veç pak. Po. Unë jem ka foli me fëmime. A, me E të këto fëmime, këto fëmime, i kom unë e pi babgjyshit tam që u konë komandant i policisë një ish Jugosllavi. U flas për luftën, jo, Po në rregull dhe po ai e ka përjetuar edhe luftën para te bele. jo unë kam përjetu luftën. Rregull po, apo kupton? Ti ke çfarë pune? Ne po ham gjithë gasa po e thoshim që Apo ka kupton? pushim. Edhe mund Edhe se çdo punët e mia mos më Ti ja përzion. fut Çka? luftën tani edhe prit marojmë, na shkojmë bark edhe pastaj sulu. Edhe goja ti për luftën më shme na nalë, më jenë shumë keq se edhe E mas pari se ke për të mirë ti, po mundësisht me mujtë të veç që të ban me dalë keq, në më sinqerisht. Jo, mos, s'ka dalë me Ai keq. bre, labi në ta ile tu hangër bukë s'qelen këto të qenë. Masa ne këtu se cili mundet me folë për cilën temë donë. Pa mungu, gjithmonë pa mungu respekt. Kështu që s'pësi që është diçka e rëndë nëse... Këtu për temë, do të nëse folë, ajo unë për... Pra po ham buk, po ham buk. Sa po thoshim që shyqyr që e kemi këtë lloj tradite. Që ulemi gjithë bashkë edhe ham. Bravo, një E më leo trim, më leo trim. Leo trim. Jo gjitha vlerësojnë ushqimin. Londrim, moj. Leo trim. Londrim. Leo trim. Londër, thuj. E mund që të kam thirrë 6 ditë lëndrim se s'më ke thënë gjë. Edhe unë lundrimi doja. Që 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 si zbutet. Lutna ty. Shi si qef ty me dashuri, ore. Qësh? Si qef ty me dashuri. A peshe? Qa mi bo? Sa është normal. Jo, vetëm më mu me dashuri. Po, pa tjetër, po unë kam... Po ndryshe që hyge. Që më sa pas ka mungu. A i ti e shok ka. Që që, një, një. Tash një me ne tratë pa Përgatitu. Jo, Po jo. ku tash? Bro! Të gjejame, mas pari. Tashën, tashën, xhelozia është e pranishme. Ka shumë xhelozi këtu. Shumë xhelozi. A, a ka jo, maestro? Pran, Qa po do me hungër? A bojmë diçka bashkë? Oh, I don't have appetit when someone... Yeah. Oh, we have. Mishviqi. O, getar. Getar. Bëft mirë. Ka fut oriz me perime, sepse e thashun. Ah, sepse kjo po është pak mirë diçka se sa. Po edhe mish po, ama ta dini që ka edhe orizin e perime, okay? Okej, I know, po... I lost 5 kilograms because of this. And infermer me tha Bia, të lutem, sepse look, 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 look. Me tha Bia, të lutem. A I ki have krem? medicine, I have. You have krem? Po, tani po. Qa? Getari, do të bëj mish, unë e bëra Yes. edhe orizin me perime. Yes. Për ty. Okay? Mirë është? Faleminderit shumë. Mjafton kjo apo don edhe mish? Faleminderit, faleminderit. No, Vetëm jo, kaq? është, është shumë e mirë. Getar, mjafton tha me kaq, oriz me perime. A s'po do misha? Shumë e mirë. Don edhe mish? Pa mish. Jo, jo, orizi është enough. I cannot eat too much. Është shumë enough. Okej, And mirë është. 5 minuta. Baj ulliri Edhe, dhe... don't throw it. I eat even tomorrow because Okay. I can eat it. Don't Do e throw the paketoj. food. Yes, don't throw the food. When I don't need gatimi fresh always. Nuk ka nevojë për gatimi fresh Po. prej dita. Edhe nesër E paketoj. unë ha. Po, edhe I shtojmë nesër. një salcë ekstra Po. nesër, për Po. shije pak më ndryshe. Për mua është perfekt. Nuk Super. ka nevojë për diçka tjetër. Super. Për mua është perfekt. Buk 5 minuta, po pa laktoz, pa gluten, edhe për mua është wow. Oriz Faleminderit perime. Ej, s'ka gjë? Thashu, me qetësi. Me Okej, qetësi çdo gjë faleminderit. bëhet, okay? Me qetësi. Ja, 5 minuta, 10 minuta, hiç më shumë. Okej, Ja, ta bëj unë edhe ulemi. Jo, s'ka shtu. E, ajo, soft of ta kanë ku i kena gjiru klipet. Ore, unë kam dek, se qa po bëjnë atje boro, shi, nuk e mbaj mend. A po frito. Jo, Lio kapito këtë këto. Lej, kur kam vajtë në hotel, unë jam drirë, në ditën e nesërme kam marrë vetëm. Por po më kot, atje kam isha shkuar ftohtë. që- këto Se dimi- isha me kanatierë, unë hiqem, thoshin, me bus, hiqem, thoshin. No, po që të po vdes ftohti. Me bus. Me lo. Jo, sa pa Po me taka. Me taka kam Po më vesh tuta, në tuta. Ne direkt në mision. Mi, ja tregojnë që jemi të zonja, për të ngjisim me ato shkallë me, Ngjitemi, me taka. Jo, da dhe me dhezni më tani. Aha. Kysmet. Po e. Ej, pa nxemi veç kaq lonin. Apo shtohet në i gjanë, në nxemi. Nuk e di, valla, dish me traj. Dish me të di. Në larg janë. Kjo është e pasha. Po se me dimin i na larg deri deri edhe pak. Inshallah e përjetojmë atë kohë. A. Do është zoti po. Zoti shtoft. Lëndrim, zoti dash bërset edhe jetë lumë Jo, valla zemrën, bre. Po më vjen shumë mirë që ju kam pëlqy vallajn. Me bo ma shpesh, del mirë më prajnë. E kam... No, this is for fun. Jo, be, bro. Po të kuptoja, më pe di. Është shumë sa në mirë. Me ditë me bo kuzhinë. Për 19 veta, është Ah, normal. pak... S'po dina pja huq me na i sen. Pa më këta bro edhe të ftofta disa shijojnë mirë. A mo që tash ki produktu, më kur bëjsha... O, brutë. Mish mi shtin në skarë, shmonë, dhe. Edhe djathin, kur gjë s'ka pas tjetër, hiç. Qumin e dashnimit e ke shkujtë E te pruam. Ani morinu se... Një tash. Kjo është e paprekur. Klon, Alba, po të rëllon një lavandë. Kjo është e paprekur. Sa fustu. Ata fustu, që të bëhet bashkë. Super. T'ja nxjerr bija sot një pjatë? T'ja nxjerr të kjo? Ose aq po i barë tjetër? Unë harrova, unë e dija që gjithë e din, edhe s'ja përmenda Londrimit për bijën. Që i bëre bravo, Po. Vizo primavera. Për zotin, e pëlqeu shumë edhe ajo. është për t'u hequr. A don edhe ti kështu? No. Okej. Këta tjetrën do e ruj anash? Diqa. Këtë do ja ruj për nesër, t'ja përzi me mish, t'ja bëj ekstra. Edhe ka super edhe për nesër. Kujdes. Po, perfekt. Edhe për Nesër vetëm mishin po. ekstra edhe nice. Të rrumbullaket zëjnë shumë, bë. A, Mos më thuaj që theva cigaren. Ja, e kam unë. Apo vjen, apo vjen se me ti malli, zemrën e kam bit të hallit, apo vjen. Ndërsa për ta pastru ambientin këtu e pastroj unë, sa po të ha buk. Sa do bësh? Ambientin do e pastroj unë, sa po të ha buk. Po. Vetëm pak të Bia! U, rrëzova unë diçka? No, come. This is extra to have it. If you want to eat more. A të hajtë? Kjo nuk kam me këta, po që. Nuk e hanë produktet e qumshit edhe këta brumrat prej sheqerit. Okej. Edhe shumë unë kur gatoj, Unë haj sallat. super. A do një kjo? Jo. Koris me perime. Edhe gjithmonë kur gatoj, shembull ja një pjesë ja heq anash. Mos pishman atë që bën. Ato që bën, Po. kërko falje. Nëse ti mendon. E nëse ti nis me lut me mua, atëherë unë të preko. Okej. Preko atë kupton mas shumë. Ato që Kështu që kujdes, kujdes. Se ti çfarë statusi kam unë, se ti ti çfarë bagazhi punës kam unë, se ti ti çfarë mirë unë. Sa raste ka që krijojnë çto situata, për shembull, edhe nëse s'ke bukur zhallë, në fund ti përmenin nëpër intervista tonë kun. Unë s'du mu përlyn gjana që s'jem kun, s'jem, as s'du t'jem. Kur kom tregu për fillimi që unë vetëm hi dhe vetë kom dalë. Po. Unë jam, unë jam shumë e vetëdijshme për vetën teme. E jo të kun, ai i ngjyki të kun, ky të kun. Unë një herë ta, edhe ta kputi, kur ta kpus mo, të do shumë. Ta kpus, ta kpus kokën. Ta kpus, ja. Unë kur e kpus, mas pari, kom qenë me hakrus. Që kur të shpalon vjen te krosta me met kush e ka palu. Po na duhet di limit, s'dhe limit. Veç po shkoj të marrim javën, hajde Po, po, dalim jashtë. shpejt, s'ka problem. Erdha. Që është më shkurtër që parë se po bënte vetë hajgare me muhabetin ajo me na Ilirin, fjala çift po të kështu. Kuptime ngacmimesh. Thash unë pas martesë ku vendin, Prishtina po? Mia Khalifa, të lutem kontrolloje mikrofonin. Pas martesë i thash ku vendin, Prishtina po kështu. Mos të merrni mu statusin, ku e dini ju si e kam mu statusin, jo po kështu. Nëse, nëse ke statusin jashtë me dikon tregoje, se konë që kom tregu. Po më më, a bën vetë hajgare për këtë muhabet me një mashkull tjetër? Po, gjyqë që është e. Unë kur e din që dikush bën hajgare me një mashkull tjetër për punë çifti potencial, unë e shtoj hajgaren për qejf, për ta shtu, jo për keq. Mirë, po. Do sallat? Jo, faleminderit, pastaj. Ma ktheu mu, pastaj unë ja kthej kështu, me mu se vazhdon fare debatin ajo asnjëherë. Se asnjëherë nuk mund kapet. E kupton edhe ajo vetë gabimet e veta. Kontrollu bazën e mikrofonit. Tele, mikrofonin s'po të marrëm. Ka një punime. Që të përshin. Une nuk e kam dert kërkujt, po une, diçka, diçka për gjetuar. Nuk i dëryra se problemet shumë e Leona, edhe problemet si person. Ti mundesh me folë për, për luftë, ama nuk ke dini për luftë. Edhe s'po të më që të keqë. Mhm. Tu e kam problemin më. Mos folë për luftë, vlla, ku nuk i përjetu, as je lind kohë luftës. Unë Po, s'po të më ndoshta që e ka të keq. e ka ndi babin e vet tu fol, apo di- diçka Jo, e ka s'ka, e ka s'ka. lidh me luftë. Dëgjo, Git, Giti. Serbi, xhami e teqe, e kishe, ka vra mrenda. Ndër to ka vra heroin që u shpall heroi i Kosovës, edhe ka qenë Shemedini Vrabec, e kanë vra. Mrenda, teqe. Po ato krejt e dim që çka kanë çka kanë bo, çka çka kanë bo, çka kanë vepru krejt e dim, krejt e dim, po. Po, do të thonë krejt e kemi ndi pak. Keq, vlla, dalësh keq para publikut. Edhe a din, dalësh keq në familje, nuk Po ky e ka ndi që ashtu një situatë, apo dhe një situatë e ka ndi. Po, po, se është familja s'mi djalë i mirë. Po po e di, ama paramendo tash unë unë e ndi një situatë edhe e përmendi, po ndoshta ti ke ndi një tjetër. E nuk s'e ka ditë ato, apo dhe? Geti, dëgjo. Amanet kam, më duket që jam pak më vjetër se ti, besoj. Po po, pa, Okej, po. super. Amanet po s'lea po së gjalli. Kurse përjeton diçka ti, mos e fol. A që shtu të Se jo me të nime. Unë vlla kum përjetu luftën, kum qenë luftë. Nuk kum luftu, fal. Se kum pas 15-16 vjeç. Po kum përjetu, kum mik, edhe kum përjetu, ma kanë marrë familjen, ma kanë vra familjen, më kanë vra shumë sene, po vjen koha që e bisedojmë, nështë nuk është momenti, se s'kum marrë këtu me tregu në për luftë, as për familje, kum marrë për vetën, me tregu një, një mesazh të mirë, si jetohet familja, si do të edukohet një fëmiju, si është Labinoti brenda, si këndon Labinoti, çka bën. Ama kjo është pak një një temë shumë e vështirë për neve shqiptarëve, e për që ata në buk, tha, veç mos folim buk, e folim një ditë tjetër, për mja, se folim, se du më fol. Po, po, po. Ndihmova edhe se nuk bën me thonë ato, nuk bën, Serbin, kohën të luftës, nuk ka pas mëshirë, a e konë xhamia, shtëpia. Po e dim ato, ato e dim. Edhe këta Shqipërisë nuk ndoshta nuk kanë përjetu, ta në kanë prit neve mos më konë këta, s'kishim mujt as armatimi pru, as mu, as me bo ushtrijen, As, domethënë, kohë të luftës, kena shku në kanë prit të se jemi vëllezër. Pa, vëllezër mo, jemi vëllezër e këtë. E tash, e tash, një si që dhe da jemi, domethënë, e tash, tash, në diçka që ti, e ta nuk din, shka, që shka, shka ka ndodhë këtu. E mos por që nuk din. Edhe Edi mund nuk paralizu pa lidhje për publikut, sepse foli diçka që nuk, nuk ka lidhje që gaboj, gaboj shumë. A unë e kom përjetu. Po e kanë e kanë ndi që ato, po kupton, e nuk e kanë ti e ke ndi, ti e ke përjetu një tjetër për çata, ai se tha me keq, diçka keq. Ama ti dalësh. Për shembull Leona tha s'ma ndalon mua me fol për fol, nëse din. Ama dalësh ti keq, se s'din. Se se s'ke përjetu. A kupton? Çka është problemi? Diçka që se përjeton më. Mos e fol se dalësh keq. A që është Shumë e qartë, shumë e rregullt. Serbin nuk ka kush, unë po. Unë e vërtet se kam përjetu se kam qenë e vogël, kam qenë në Shqipëri, ama një gjë që e di, që e vlerësoj shumë nga lufta UÇK-s që është bërë në Kosovë, që gjithë njerëzit duhet ta dinë, nuk ka luftu për lek, nuk ju është premtu asnjë gjë që do fitoni këtë, do fitoni atë, dhe prap kanë dalë për dinjitetin e kombit, për moral, dhe e dyta, pa tank, pa avione, vetëm me krah kanë luftu. Dhe gjithë bota e ka pa forcën e shqiptarëve aty. Sërish në histori. E di çfarë do thotë dalësh vetëm me krah të luftosh në atë kohë që ishin, pa tenke, pa avione, pa asnjë gjë tjetër? Janë tregu të fortë, kanë dhënë shpirtin, kanë dhënë familjen, gjithë. Është shumë histori e fortë e UÇK-së. Nderuar që ka qenë i mençur. Në? Nderuar që ka qenë i mençur. Po, ka qenë. Ai, deri diku. 200 bagera, 200 bagera i ka porosit Kinë. Edhe 100 bagera i ka shtri në, i ka shti në përdorim. Për bankere ke fjalën? Bager, bager. A, bager, po. Si thoni... Se bunker ka 70.000 në Shqipëri. Di, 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 kom përjetu, unë kom pa, bukur. Kam shkuar shumë herë rrugën e vjetër, në Shqipëri. E tash, kur e kam prit ata kreditin me pagu, si ja pagon kreditin, a di pse 100 i ka qitë aktiv, më thonë, punim, 100 e kalon pasiv, dhe më thonë, a di pse e kalon pasiv? Që ku preshë këta mi ja marrë pjesë atyre, a kupton? A di çfarë? Është shumë. Ama ka qenë pastër kohën e tij, në Tiranë unë, unë e kam do, do video që e shikoj, a din, kohën e tij sa pastër ka qenë, sa, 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 sa. Pastër, pastër, mendoj, gjitha pastër po ti, ka pas rregulla, a? Ka, pa, ka bujt populli. Shumë. U bë nga komunizmi në demokraci shkaku se më populli nuk kishte me çfarë mbahej. Se kur kufizohesh edhe në aspekt tregtie nga gjithë shtetet e tjera, është si puna e një personit në familje. Në rast se unë jam tek punë një vetë në një shtëpi, unë nuk mund t'i arrij t'i mbrit i bëj gjitha. Kur bëhesh dy persona bashkë çift, plotëson njëri tjetrin. Kur bëhesh edhe me fëmijë rriten fëmijët, fillon i plotësoni njëri tjetrin. Edhe shteti si shtet. Nuk mund të funksionojë shteti vetëm tek punë një vetë në gjithë botën. Prandaj ekziston tregtia ndërkombëtare. Shkëmbimi i produkteve, i shërbimeve dhe i ideve madje. Se kështu zhvillohesh njëri me tjetrin. Kur shndrohet pastaj konkurrenca nga nacional në internacional, merren ide më shumë, zhvillohet konkurrenca më shumë dhe ti ec me hapin akoma më shumë.